Kjo shkelje brutale e ligjit dhe e kushtetutës është pranuar, mohuar e sërish pranuar nga ministri i Brendshëm dhe drejtori i policisë shtetit, të cilët janë kapur në deklarime kontradiktore, gjë që dëshmon tensionin që ekziston mes tyre në lidhje me këtë skandal. Njëherë Tahiri lë në balt varësit e tij, duke thënë se nuk është ai përgjegjësi. Pastaj varësit e tij kërcënojnë se do të flasin. Do të tregojnë duke kërkuar mbrojtje e paprekshmëri pasi prokuroria ka nisur hetimin dhe ndjekjen penale. Por lojrat, fikat pa shpine dhe kulisat mes Tahirit dhe drejtuesve të policisë nuk i interesojnë shumë opinionit publik. Vendit dhe qytetarëve sot u intereson e vërteta rreth fikrimit shtetëror. Partia Demokratike i bën thirrje prokurorisë të tregojë vendosmëri e të mos lejojë pengimin e këtij hetimi.